arsye se pse është thirrur? Përshëndetje Nisida. Është e qartë në fakt arsyeja se përse Agroneza shqiptaro-amerikan, ish agent i shërbimeve sekrete shqiptare, është thirrur në prokurorinë e posaçme për sa kohë që ky institucion prej disa muajsh është duke kryer hetime në lidhje me çështjen me Megan Gall, e cila në fakt është një çështje amerikane, por për shkak të përfshirjes së emrave së shumë personazheve shqiptar dhe shqiptaro-amerikan, prokuroria e posaçme mbi bazën e një kallëzimi të bërë nga Gazmend Bardhi ka qelur një çështje hetimore. Për këtë arsye, ish agenti i shërbimeve sekrete shqiptare është thirrur për të marrë në pyetje në cilësinë e personit që ka dieni për rrethanat e hetimit. Agroneza mbërriti në ambientet e prokurorisë posaçme afro 2 orë më parë dhe në këtë momente është duke dhënë shpjegime përpara oficerëve të byrosë kombëtare të hetimit. Emri i tij në fakt del në çështjen me Gëni Gall dhe nga të dhënat rezulton se ai i ka dhënë, sikurse është pranuar nga vetë Charles me Gëni Gall, shumën prej 225.000 dollarësh. Personi i identifikuar më pas si Agroneza, në fakt në dosje përmendet si personi A, po vetë Charles me Gëni Gall gjatë hetimeve dhe përballjes me autoritetet amerikane ka identifikuar Agronezën si personin që i ka dhënë para dhe që më pas Charles me Gëni Gall ka udhëtuar edhe në drejtim të Shqipërisë ku ka patur kontakte me zyrtarë të lartë shqiptar, ndërkohë që në dosje përmendet edhe emri i kryeministit zoti Edi Rama. Në këto momente, si kurse thash, Agroneza është duke dhënë shpjegime për para hetuesve të bërës komptare të hetimit. Nga ana tjetër, duhet të kthejmë pak mbrapsh për të kuptuar edhe kontekstin e kësaj ngjarje. Me Gëni Gall është dënuar në dhjetor të 2023-shit me 50 muaj burg për lidhje me akuza që kanë të bëjnë me shkelje të sankcioneve amerikane ndaj Rusis. Pasi pas dales në pension, a i ka pranuar, pra Charles me Gëni Gall ka pranuar, se ka bashkëpunuar me oligarkun rus Oleg Deri Paska, të cilën më parë ai e kishte hetuar. Ndërkohë që në një çështje tjetër, e cila seanca pritet të mbahet në muajin shkurt, flitet pikërisht çështja që ka të bëjë me Shqipërinë, aty ku janë identifikuar personi A që është Agroneza dhe personi B që është këshilltari i jashtëm i kryeministit, i cili është pyetur më herët, Dorian Duçka. Duhet theksuar se në dosje me Gëni Gall, emri i kryeministit Edi Rama është përmendur 17 herë, më herët prokuroria e posaçme ka thirrur për të marrë në pyetje Dorian Duçkën, i cili në dalje nuk pranoi të jepte shpjegime për mediat, duke pretenduar se gjithçka i përket hetimit, por disa kohë më parë kreu i prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar Altin Dumani bëri me dije për gazetarët se për të gjithë ecurinë e hetimeve prokuroria e posaçme ka informuar kallëzuesin Gazmend Bardhi, i cili në fakt ka vënë në lëvizje këtë institucion. Nga ana tjetër, duke qenë se kjo çështje ka zanafillën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, prokurorët shqiptar pritet që përmes letërporosisë të kërkojnë të dhëna nga autoritetet amerikane, po ashtu të vijojnë me pyetjen e të gjithë personave që kanë patur kontakte direkte ose indirekte me Charles me Gëni Gall, i cili tashmë është dënuar nga autoritetet amerikane dhe pret një dënim tjetër pikërisht që ka lidhje me rastin shqiptar. Po, për këtë informacion faleminderit, por do doja një tjetër